e njëjta çështje, pasi në fjalën e tij në kongresin, kryetari i Partisë Socialiste ka kërkuar rezultatin më të mirë që Partia Socialiste ka marrë ndonjëherë në zgjedhje. Ai theksoi gjithashtu se të gjithë ata që kanë probleme me drejtsinë të përgjigjen vetë në SPAK. Fjalimin e tij përpara delegantëve të Kongresit të Partisë Socialiste, Edi Rama nisi me një falënderim ndaj Lindita Nikollës, e cila dha dorëheqjen e kryetares së parlamentit për arsye shëndetësore. Lindita është një shembull kuptim plot i si duhet të jetë. Në çdo rrethand dhe vështirësi, individi i zgjedhur nga ky komunitet në çdo hap dhe në çdo nivel përfaqësimi. Për Edi Ramën, ky kongres nuk është vetëm një stacion në rrugtimin e Shqipërisë në 2030-ën, por edhe ishte pjesë e tij politike. Foli për Dembel, Moskovçarë, Servile, tradhtar nga radhët e deputetëve të të cilve u bëri dush të ftohtë duke i kërkuar ndjes qytetarve që ja besuan ekipin me të cilin erdhi në pushtet. Ta deputet që dalin në popull vetëm për të më shoqëruar mua, kur shkojnë në zonën e tyre, apo që shkojnë në organizatë dhe partis vetëm për të bërë një fotografi prezence që u del zëri, vetëm kur trokasin në përzyret e shtetit për punët e tyre, të familjes tyre, të tarafit tyre, duke në foltorën e kuvendit një herë në hënë, dhe flasin si u kanë ardhur nga hëna, apo të gjuajnë brenda shtëpisë duke hedhur gurin dhe duke fshehur dorën, po duke harruar jashtë gjuhën e tyre që nuk pushon. Ndaj cili do me pushtet nga radhët e majorancës i kujtoi se për hesapet e hapura me drejtsinë do duhet të përgjigjet për para ligjet. Kush ka këtu në këtë parti llogari për dhënë, për korrupsion, e ka adresën te SPAK. Kush s'ka mizë në mësul, dhe e thrasin në atë adresë për dhënë shpjegime, të shkoj t'ja shpjegime të vazhdoj punën. Duhet mësojmë i dhe me këtë. Që ligji është i barabartë për gjithë, je minister, si je minister, je ndej, si je këtej, ke qënë, s'ke qënë, i ke futur duar në përgjepa këti populli, do shkosh të japësh llogari për gjepa. Jo pak humor me kundërshtarët e tij politik, të cilët i akuzoi se e kthyen parlamentin në vend çedukues. E ka katëndisur Partinë Demokratike në një cisternë të ndryshkur helmi, e cila nuk i bën më asnjë punë as dreqit vet. Madje opozitën e paralajmëroi edhe për tërmetin elektoral të radhës që pret në pranverën e 2025-s. Janë të dënuar të zhgënjehen sa herë numërohen votat. Po dhe nuk kam fajin fakt se atë që të bën Partia Socialiste nuk ka as tërmet, as breshër që ta bën kur i del për balë. Do thoni ju, po pse sa do rrim në pushtet 50 vjet, po pse mos rrim 100? Kush do ndalon? Ja Sheshi, ja Mejdani, ja dhe Muço Kapedani. Qytetarët i ftoi pavarësisht se ku jetojnë të bëhen pjesë e platformës Deputeti që duam, për ta çuar përpara vendin në Bashkimin Evropian. Un nuk i siguroj dot ata të cilëve po drejtohem se do bëjnë deputet, sepse i takon se cilit të bindë njerës, të bëjnë ndjekës, duke sjell vota për skuadrën tonë. Po unë i siguroj, nuk ka asnjë der tjetër që bën punë, asnjë. Pazari politikës ka plot dyqane, po Partia Socialiste është e vetmja derë. Për procesin e rienergjizimit, falenderoj sekretarin e përgjithshëm i cili tha se deri më tani janë antarësuar 34.000 antarë. 34.000 antarë të rinj në radhën e Partisë Socialiste, duke çuar antarësimin ton aktiv në mbi 100.000 në fund të kësaj faze. Na lejoj gjithashtu të pastronim bazën ton të dënave nga antarësimet fiktive. Ndërsa Elisa Spiropali, të cilës i besoi edhe drejtimin e kuvendit, kërkoi një opozitë të ashpër brenda vetes. Ne socialistët kemi krijuar pakënaqësinë ndaj vetes si një normë politike, sepse gara jon nuk është me ata që kemi përballë, që janë për faqet zez, por me pritshmëritë e publikut dhe me nevojën absolute për më shumë ritëm, frymë, energji, ndershmëri. Në Kongresin e Socialistëve u prezantuan edhe projektet e qeverisë që presin të nisin dhe që janë në punë sipër, duke nisur nga ato në infrastrukturë, energjetik, rritja e pagave dhe reforma e pensioneve, si dhe investimet në turizëm. Ndërkohë, delegatët e Kongresit po votojnë për 156 anëtarët e rinj të asamblesë.